Gjykata e lartë ka rrëzuar këtë të njëjtën kërkesën për liri të 36 vjeçarit Durim Bame, i njohur si autori që do të kryente atentatin e pretenduar nga Tom Doshi. Relatori i çështjes Ardian Nune vendosi të lërë në fuqi kërkesën e organit të akuzës, ku i pandehuri do të qëndrojë me masën e sigurisë arrest shtëpie deri në përfundim të hetimeve. Bami nuk ishte i pranishëm në seancën gjyqësore, ndërsa avokati i tij Ilir Murati theksoi se klienti ndodhet aktualisht në statusin e të dyshuarit dhe si till duhet një masë sigurie më e lehtë. Aktualisht çështja ndodhet në procesin e gjykimit dhe nuk ka asnjë rrezik marrjes së vërtetësisë e provës. Ndërkohë që ne parashikojmë që ky proces do të jetë shumë i gjatë, pasi do të shqyrtohet në gjykatën kushtetuese, do të thehet për gjykim dhe në këto rrethana do të shkelen shumë rënd të drejtat e qytetarit, siç është ajo për qenë lirë në kushtet kur në të njëjtën fazë dhe në të njëjtën moment ndodhen edhe të pandehurit e tij. Durim Bami duhet të vijojë të qëndrojë në arrest shtëpie, pasi nuk ka ndryshim të rrethanave të hetimit, ku ai ishte një nga aktorët kryesorë afro një vit më parë të dosjes Doshi Froku, ndërsa akuzohet nga prokuroria për kallëzim të rrem.